prof një vizit historike, ku i presëm UEFA-n dhe FIFA-n, madje në stadiumin Adem Jashari nuk patë energji elektrike. Si e komenton gjithë këtë? Po bajtohem që është vizit historike dhe ajo çfarë duhet me konkludu rreth krejt kësaj që është zhvillu ditëve të fundit, po e dëshmon që është ekskluzivisht çështje politike, edhe vetë vizitat që janë bë në nivel të krerëve më të lartë të shtetit e dëshmon këtë fakt, dhe unë jam i sigurt që është një plus i madh apo një fitore e madhe politike e Kosovës me vizitën e këtij delegacioni nga UEFA dhe FIFA. Dhe po mendoj që është një shenjë mbështetjes, një shenjë përkrahjes, një shenjë i cili tregon se jemi pranë pranimit dhe se Kosova i plotson dhe i ka plotsu shumë më herët këto kritere të cilët i ka kërku FIFA dhe UEFA, dhe pse s'jemi aty është çështje tjetër, ndoshta ndonjëherë do të diskutohet. Po mendoj që jemi pranë pranimit, por gjithnjë duhet me pas parasysh lëvizje të pa parashikueshme të Serbisë në këtë drejtim, dhe unë mendoj se në këtë drejtim pak shoh reagime, pak shoh presionet të cilet duhet me i bo Federata Sërbe, edhe pse nëse i analizojmë mjetet informimit nga Serbia, të cilët në shqiqim të parë lëpin shenjë të dorëzimit, shifën, por unë mendoj se ka me pas ndo një befasi nga anë e tyne, por unë para se të mbahat kjo mbledhje dhe të vendoset, mendoj se duhet ju përkujtojmë Serbis të gjitha dëbëmet e saja gjatë 3 decenive, sepse ne nuk kemi të pranuar apo nuk marim pjesë në garat ndërkombëtare, hymë në decenjën e tretë, do të 30 vite, e që këtë dam unë mendoj që na e kanë shkaktu Serbët, dhe këtyne duhet mi au përkujtu. Duhet ju përkujtohet edhe marveshtja Briselit, duhet ju përkujtohet izolimi, duhet ju përkujtohet shkelja elementare të drejtëve të sportistëve. Unë mendoj se gjitha këto duhet të ndodhen para se të mbahet kjo mbledhje, sepse edhe për kundër faktit që duhet jemi optimist për shkak të numrit të madh votave, por befasit gjithmonë mund të ndodhin, dhe unë po them që njëna prej mënyrave apo elementeve që është dashur të ndërmirët është që të përkujtohet Serbia për atë çfarë ka bërë në Kosovë, edhe këto stadiume në gjendje të mirueshme janë mu për shkak të këtë izolimit ton, por unë jam i sigurt që në momentin kur janë pranu të gjitha shtetet e ish Jugosllavisë, nuk e kanë pas gjendjen më të mirë të infrastrukturës, prandaj nuk do të jetë kushti kryesor gjendja e fushave tona, por unë mendoj që këto fusha mund shpejt të përmirësohen, e vetëm ja gjë është që ky trajtim politik që jepet këtyre ditve para 3 maj dhe dëshmonë se duhet kyqet diplomacia jonë, do thotë prej Ministrit Punëve të Jashme deri te Kryetari i Shtetit. Po gjetja stadiumit Adem Jashari pa energji elektrike mund të jetë një sinjal i keq për... Unë mendoj që nuk do të merret shumë parasysh, sepse e din gjendjen çfarë jemi na, por ajo pjesa kryesore e asaj e stadiumit, të fusha jo në gjendje të mirë. Ajo mungesa e rrymës edhe mungesa e mirëmbajtjes stadionit ka qenë problemi jon i kahmotshëm, që kemi të rregjë vërejtje shumë herët. Lehtë është me ndërtu dhe me investuar shumë vështirë të mirëmbahet. Por kur jeni antar i FIFA-s edhe UEFA-s, kur jeni antar i asociacioneve ndërkombëtare, ju do e mos duhet i plotësoni standardet, sepse nuk mund zhvillohet një ndeshje ndërkombëtare nëse për masat nuk janë adekuate, të cilët janë caktuara sipas standardeve të këtyre asociacioneve. Prandaj vet pranimi jon do të na shtynë që ne të jemi më të përpikt në përmirësimin apo në rregullimin e këtyre fushave, të cilët do t'i plotësojnë standardet ndërkombëtare për zhvillimin e ndeshjeve ndërkombëtare, sepse ju e keni Maqedoninë, deri vjet një fushë ka plotësuar, një stadium ka plotësuar kushte për zhvilluar ndeshjen ndërkombëtare. Ka qenë Filip Ftori, duket, në
po në në Shkup, në Tiranë ka qenë Qemal Stafa, në Malzi ka qenë Podgorica, domethënë kryeqytetit. Prandaj edhe Kosova mendoj që njëri prej këtyre dy stadioneve mund t'i aftësoj për zhvillimin e ndeshjeve ndërkombëtare, në stadionin e kryeqytetit dhe stadionin e Adem Jasharit. Dhe kjo nuk do të paraqet problem. Problem unë mendoj se mund të paraqet ndonjë lëvizje gjatë votimit dhe mund të ne befasoj dikush me vot, edhe pse në bazë të saj çfarë është gjasa reale ka që Kosova të jetë pranishme, që si pranohet. Është mirë, është mirë që thuhet se është anashkalu një nen i cili famoz i cili thotë se do të jenë antarë të Kombeve të Bashkuara, nuk është anashkalu neni, por është apliku neni i cili flet për kushtet jashtëzakonshme. Neni për cilin unë para 10 viteve kom treg vretjen se nuk është ky neni famoz që si mentor të Kombeve të Bashkuara që mos pranojmë. Sido që të jetë është mirë që më në fund edhe jam shumë i sigurt që jemi pranë pranimit, por tash nëse duhet me fol për merita, merita kanë të gjithë ata që kanë kontribuar, kanë merita Federata e Futbollit të Kosovës ka merita mjaft të mëdha. Ka merita, unë kisha shqu merita të jashtëzakonshme të dy ministreve të fundit, sidomos Memli Krasniqi dhe Kujtim Shalat, të cilët kanë bërë që mos dhe kanë dhënë vërtet kontribut të hatashëm në sensibilizimin e kësaj çështje dhe mbështetjen unë sa kom parcjell mjetet e informimit dhe kanë vërtet merita të mëdha, kanë merita të mëdha të gjithë ata të cilët janë kyç, sepse ky ka qenë problem, kemi thënë edhe më herët, problem politik dhe është trajtuar në këtë mënyrë. Prandaj duhet të vazhdojë dhe duhet të punojmë edhe më tepër që mos ndodhë ndonjë befasi me 3 maj. Dritan, ke luajtur ndeshjen ndërkombëtare me skuadrat shqiptare? Je gati ta bësh këtë në Prishtinën? Atë nëse fitani kupën ose kampion. Po, ato janë shansat tona të vetme. Ditë më herët ne kishim sjell një video incizim ku kemi marrë pjesë bashkë me Lidonin në Kipro, kemi zhvilluar ndeshjen ndërkombëtare. Kështu që kemi incizim ku shumë sakt shihet edhe forma edhe loja e Lirdon Kukaj, kështu që po vjen keq. Kjo me Renovën, po me Milanën. Me Milanën kemi zhvilluar. Mira, tash këtë pranim e presim gjithë lojtarë me padurim. Pa marrë parasysh si dhe ekip del, edhe në është mirë që i mu pranu së pari dhe mas ne të shihin edhe lojtarët e rinë, lojtarët kanë rastet e ty në tregonë në arenë ndërkombëtare. Dhe tash me ne ku jemi. Sigurisht që po, aty matën edhe forcat, po ndër nga dalë besoj që na do të arrim që t'jemi nivelin e ekipeve, do më tonë rajonale, si do mos. Për mos diskutojmë për të Maqedonisë apo të Serbisë, të Malit të Zi, jemi shumë afër tyre. Gjens, jeni gati me Evalin? Po, shpresoj. Këto gjasa që dhe nën kampionit, që nën garët europiane. Gjasat janë dhaja që dhe nën kampionit. Natyrisht nëse nuk bëheni kampion. Të shofim në vazhdim. Mirë po, vazhdimisht po punohet në aspektin profesional, se domos dhe të krijojnë kushtet që shumë shpejt mund të konkurrojmë edhe në arenën ndërkombëtare. Mirë po, të shofim. Po shpresojmë që shumë shpejt do të pranohemi dhe pastaj të shohim se sa jemi të gatshëm, jo vetëm të konkurrojmë, mirë po të bëjmë një paraqitje dinjitore dhe mos të shohim. Të paktën mos të jetë vetëm ajo fjola kryesore në marr pjesë. I kemi gati klubet, prof? Në momentin e pranimit janë standarde që duhet plotësohen. Do thotë duhet dihet ku mund të zhvillohen ndeshjet, dihet cila është struktura brenda për brenda organizative e klubit. Do të thotë janë kriteret të cilat duhet plotësohen dhe unë jam i sigurt që të gjitha këto kriteret këto klube, një pjesë e madhe e klubeve mund t'i plotësoj. Mund t'i plotësoj dhe në aspektin tekniko-taktik, varësisht prej rangut apo prej ekipeve të cilët mund në short me qenë, mundet ndoshta me u kalu gjiro e parë, eventualisht të dytën, do të thotë marrin pjesë kuadrat kryesisht të rangut të dobët. Po, do të thonë është rreth i para i cili shkojnë në kualifikim me ekipet për garat kualifikuese në Kupën UEFA-s dhe për kualifikime për Kupën e Kampionëve, por duhet kriteret si dhe rrethin e parë? Rrethin e parë varësisht prej kundërshtare mundet të mendojë me kalu një apo dy klube, por në rrethin e dytë do të ketë probleme. Tash për tash kjo është cilësia jonë, por kjo nuk do të thotë se me pranimin ton shumë shpejt kjo cilësi do të përmirësohet. Unë jam i sigurt që do të ketë përmirësime të dukshme sepse një pjesë e madhe sponsorëve, donatorëve janë lodh me investime kurse shumë pak i është këthy në atë aspektin profesional.
biznesi me futbol është profitabil, vetëm nëse jeni prezent në Evropë. Në që se jo, atëre do tjetë fështirë, kurse në tregun e brendshëm, ju duhet të ofroni produkt cilësor, dhe duhet të kesh konsumator, do të duhet të kesh cilësi në ekip, dhe duhet të kesh shikus të cilët do të konsumojnë këtë cilësi, do të ketë numër të madhë. Unë jam i sigur që numri i shikusve do të shtohet. Vetë fakti që këto ditë flitet për pranimin në arenën ndërkombëtare, veç kemi një interesim më të madh dhe shtohet numri edhe i shikuesve, edhe i simpatizuesve, edhe i mjeteve të informimit, të gjithë janë mobilizuar disi që kjo mundson ngritjen e cilësisë. Pritet që të angazhohen apo të jenë prezente edhe sponsorët edhe donatorët. Fatkeqësisht unë po e përmendi që kompanitë e mëdha nuk sponsorojnë shumë sportin e Kosovës në përgjithësi, është temë që duhet diskutu. Nuk shoh që në Kosovë kompanitë e mëdha janë, fjala bjen ketë si valja, cilët janë profitabile. Valja sponsorë për pasus Kosovës, për ju ndë një klube. Po, edhe klube duhet të ketë aty. E mora si shembull, janë edhe kompani tjera të cilët nuk dëshiroj tash me i përmend, po të cilët shumë pak deri në këto momente japin kontribut në profesionalizimin e sportistëve dhe në përmirësimin e kushteve. Kur flas për përmirësimin e kushteve, mendoj edhe në infrastrukturë, mendoj edhe në organizim. Nuk mundet një klub pa pas mjekun, psikologun, dy apo tre fizioterapeut, kështu me radhë, na fatkesisht në për klube. Ka klube të cilët kanë edhe mjekun edhe fizioterapeutin, po ka klube që kanë vetëm fizioterapeutin, i cili e lën rolin edhe kryen detyrën, edhe pse me rregulla dihet që duhet mjeku me qenë prezent, por mjeku duhet të jetë prezent edhe në stërvitje, kurse shumë shpesh ndodh që mjeku të jetë mendimin e parë vetëm në fushë. Por sido që të jetë, këto janë kushtet të cilët neve i kemi improvisuar deri në momentin e pranimit. Prandaj pranimi do të kërkon standarde, do të kërkon kushte të cilët jam i sigurt që do të përfitojnë të gjithë që janë në futboll. Unë po pres që numri i madh i futbollistëve Kosova të jetë edhe treg joshës për shumë futbollistë në rajon dhe po shpresoj në një organizim shumë më të mirë të klubeve dhe ngritje të cilësisë dhe prezenca ndërkombëtare do të na mundson, unë mendoj, do të na mundson një afirmim më të madh të sportit në Kosovë. Për sistemin të dy fisht, për arsye se ndeshja Liria e Prizrenit me Prishtinën do të takoheshin 4 herë gjatë vitit. Do të lueshin 44 javë. Do të luajnë 44 javë, nëse janë 12 ekipe, nëse janë 10, atëherë 39 kështu. S'është plus minus 5 ndeshje, numri i ndeshjeve është i mjaftueshëm, por numri i ndeshjeve të cilët u bojnë më shumë publik, unë thash në 4 ndeshje Prishtina-Liria do t'u bonte, nëse në Prizren edhe në Prishtin t'u bon nga 4.000-5.000, atëherë kjo vlerë nëse shumëzohet 4 herë 4, do më thonë diku 16.000 shikus, logaritet në numrin e biletave, kështu me radhë, në televizionet, gjitha to, prandë këtu është edhe përfitimi i asaj që është i nevojshëm në ndryshim të sistemit. Sido që tjetë, jo unë thash, jo më interesum që të ketë ma shumë ekipe në barazh, sepse ajo e bënë që kampionati jetë ma interesant, po jo më interesum, unë kisha me thonë që barazhit tjetë dy ndeshe, jo një ndeshe, sepse me një ndeshe shpesh ndodhë që të eliminohet ekipi ma cilësorë, sepse në futbol ndodhë një ditë me pas ditën, apo me pas një ditë të dobët të keqe, si thëmë ne në futbol, dhe mundën e me humë ndeshin, por në që se barazhë zhvillohet në dy ndeshë, atërë me siguri do të mbetet, apo do të inkuadrohet në rangë matë naltë, ekipi cili është matë cilësorë. Kjo është në interes të futbolit. Pra ndaj, unë në këtë edicion kisha kërku, për shamull, me qenë dy ekipe me u inkuadrohet direkt, po jo dy në barazhë, po 4 në barazhë si vjetë. Do thot aty, kisha mendu në këto klubet e cilet reorganizohet. Po, 4 nga Superliga. Kjo e kishë bo kampionatin ma interesant, përshka kalkulimeve. Mande kjo i e prast edhe ekipeve të Ligës Parë të cilet vite me radhë i afrohen edhe mundësit janë të fështira, sepse rangu i Ligës Parë, organizimi është ma i fështirë, ma i dobet. Ta nëzom, vlasnimi i kamrimi e organizu, i mundësohet
i mësuan gjasa për ngaruar çfarë. Që të kërkoj veten në Superligë. Po sidoqoftë jetë këto rregullat aplikohen një vit më herët edhe duhet njoftohen klubet, por kjo çfarë po ndodh si vjet unë mendoj që është mjaft kampionat interesant edhe por duhet gjithnjë me mendu për risi edhe freskimin e sistemit garave i cili do të sjell më shumë publik, do të sjell më shumë donator, sponsor edhe kështu me radhë. Domethënë, do mos duhet mendojmë për ndryshime që të kemi ngritje të cilësisë. Pra pam kronikën se deklaratat e të dy trajnerëve prof, si të do kjo deklarata e se në më ishit? Unë zakonisht... Sigur i kam faj gazetarës dhe analisës pëse është 7 pikë larkë për në kjelif. Unë zakonisht nuk i komentoj deklaratat e trajnerëve, unë e di që Ismeti ka meritat më dha që ekipi i ti është në vendin e dytë momentalisht edhe është në pjesën e epërme dhe lufton për kreun e tabelës titullin e kampionit, ka kriju një midis homogen, një grup të futbolistëve cilësor, ka lojë cilësore, kjo është ajo që ka unë konvrejt për ekipit. Nuk kisha dasht me komentu deklaratën Ismetit, sepse a i ka arsujet veta pëse i thot këto, por unë mendoj që Ajvalia si vjetë ka tërgu futbol shumë cilësor edhe me plot merit është në pjesën e epërme të tabelës edhe lufton për vetë kreun e tabelës. Kjo është për mu me rëndësi dhe Prishtina sa e pash ka pas raste, kanë pas raste sot të dy ekipe edhe fatkesisht të dy ekipeve nuk ju ka konvenu kjo rezultat, por lufta vende vazhdon edhe për Ajvalin edhe për Prishtinën. Prishtina me ik barazhit, kurse Ajvalia për vetë kreun e tabelës, sepse tha edhe Genci, edhe po më vjenë mirë që kështu po e vlerëson se ka ende shumë të luhët dhe po mendoj që ka. Për rankesa nuk isha dash, sepse ju dini që unë kam zhvillu një kampionat ku shumë jam manku edhe unë, po për cilin gja nuk isha dash me komentu, është dash ndoshta edhe atëherë trenerët tjerë me ngrit zërin rreth asaj, por asnjë s'ka thonë asnjë fjalë. Po jam i sigur që Ismeti ka të drejt për disa ankesa kur jo në pytje, disa refer. Vërtet ka pas lëshime në disa ndeshe në këtë kampionat. Por, si do që tjetë, unë mbetet me komentu Luen, cilësore të Ajvalis, që është vërtet për çdo lakmi dhe uroj që të vazhdoj, sepse ka një ngritje mjaft të dukshme të cilësis në klubin futbollistik Ajvalia. E këtu merita ka, sigurisht Ismeti. Pa. Liridon, më shumë kryo të raste të edhe për parimi islami sa Sulmusit. Po, thasht, Ajvalia ka një mbrojtje mjaftë mire cila i ka mbulu Sulmus tonë, nuk i ka lën hapsin për të shënu ose diqka. Armën tonë e shfrytëzum për mes në disa ndër premjeve, ku ne në leshin më shumë hapsina. Kështu që Ajvalia sot pati fat, edhe për tjeri të në ishpëtoj, sot. Normalja që ajo është ma meritori që Ajvalia sot nëzorë një pikë në Prishtinë. Kështu që... Gjeridoni ka shku në ndërprerje, vetëm se pash shumë raste që ke shku në gjatë ndërpremje, në gjatë lues. Ndërpremje ma shumë. Ishte aksion. Po, kërë e aksion topi këtim. Jo në momente kur duhet me riziku, me lujt, me risk në mbrojtje, sepse fitoria ishte domosdoshme, atëherë kyqen edhe mbrojtësit, prandaj për Prishtinën ka qenë shumë domosdoshme fitoria, sepse në bazë të orarit që Prishtina, Liria dhe Drita do të kenë shumë vështërsi, kurse nga këto tri skuadra, vetëm një në mundet me ikë barazh. Në bazë të tabelës në këtë moment. Po të gjithë kanë gjasa, do më thënë, të gjithë janë me gjasa reale me ikë barazh të këto ekipë. Gjens, tri ndeshje pa fitore e Valia, që ka pëndohë që? Tri ndeshje pa fitore. Nuk humbit që nga muaj të tërë, kurse tani humbit nga Liria, barazuat me Dritën, nëse s'ka dojen 17 ndeshje me vetëm një humbje. 3 ndeshje, 2 barazime, një humbje. Por në 3 ndeshje dhe fundin nuk keni shënuar fitore? Po, me përjashtim ndeshje sot me, besoj 2 ndeshje të kaluara nuk kanë qenë edhe nivellin e dopt, ose mund të them që kemi luajtur mirë, si do qoftë është një kriz rezultate, më shumë kisha me thonë. Mirë po, është normal, kemi po shumë mungesa, muna me thonë që nuk kena mujtë me përbalu 3 ndeshje për 6 ditë.
ka pas shumë lëndime cilat s'kena mujtë me saju, kemëna pas shumë mungesa, mirë po nuk arsitohet një ekip që lufton për titull, nuk arsitohet për çfarë do lloj dështimi, dhe mendoj që për atë arsye ne duhet me vazhdu, mës me gjithë arsitime, mirë po me luftu në çfarë do forme. Sa i përket asoj që tha trajnere, nuk besoj që ne si futbolist duhet me jep një mendim ose një vlerësim, a ju takon më shumë analista. Mirë po besoj që kemi pas disa pengesa, mëse me thonë disa referët nuk kanë referu ashtu që shkina prit na, si që shoft asë kjo nuk është arsytim, mirë po Hajvalia si klub vazhdimisht të nëtonë që të prodhoj lojat mira edhe kërkesa e vetme që është prej klubit, prej trenera, për neve futbolistëve që të luajmë lojit mira dhe po shpresojmë që këto mëna me thonë nga bimet vogla, qoftë referëve, qoftë nuk e di, të eliminohen dhe të fitoj futboli Kosovës. Ju kemi parë kësë të nërë, më formë mjaftë njërë këtë kampionat, por qëfar po ndodhë, herë mbrojtë si djatë, herë mes fush, po, herë në dhe djatë më i avancuar, shumë ndrime. E thashë kemi posë disa mungesa, që dhe mësë gjatë këti si nërë, e treneri më ka besu. Ma dhe sot në pjesën e po luajtë të mbrojtë si djatë, më pas më avancuat si mes fushor. Po, kena posë mungesa, edhe sot Alboni nuk ka qenë 100%, mirë po dëshira ti për me luftua dhe me në ndimu, bëri që ajë të filloj ndeshen dhe të luaj, mirë po pas taj patën edhe disa ndryshime, ajë nuk mundi me luket luajnë. Saj përket pozicionit tim, me thonë që treneri Smet më ka besu këto pozita, saj përket pozitës së mbroj si djath, jam ambjetu, tashme kam lu disa loj, dhe besoj që mirë përshka. Jeni njerë vejletarën më të mirë të Hajvalia o mentalisht. Para 2 vite që jeni larguar nga Drenica, nëse nuk avoj ka qenë qështja të 50 eurëshi. A mund të nga sharësh këtë pëse jeni larguar nga Drenica? Jo, nuk ka... Ka këtë bëjkë në kësë? Jo, vesh janë vetëm fjallë këto. Pre Drenicës jem largu në mënyrë shumë mitësore. Nuk kanë qenë pyte asë pjesa financiare, asë arsye 50 euro, nuk e di. Mirë po, ka qenë oferta e mirë që ka orët prej Hajvalis, prej strategjisë që më ka ofru, dhe më thonë, më ka njëftu me të Hajvalia, dhe kam qenë i interesuar dhe ka dollë mirë, dhe le tash është duke shku shumë mirë. Liridon Prishtina në vendin e 8, tani me barazimin e sëtë, me pik njëta me Lirin. Po, është është një gjendje mjaftë. Dan ka dollë, po në gjitëni. Por jush, sa për qenë qitë? Sigurisht që kemi përpara, do më thonë, kemi edhe Lirinit, cilë është një ekip shumë e mirë, një ekip mjaft mirë e organizume, edhe dim që ata si vendas kanë ma shumë pika, kanë lujtë lojnë atë mira si vendas. Në pretë javë nashme, në pretë një sfit mjaft e fort, besoj që ne do të shkojnë pregaditu maksimalisht që dalim fitus. Me trenerin Fadil Berisha për jetësën më mirë, qëfar ka ndryshuar në krasë me Samin? Po, nuk ka ndryshu shumë, se trenerat vetë dhe profesori edhe në që më rena natës nuk mund është me bëti qëka me ekip. Mjë po i ka ba disa modifikime, ashtu të temë të ekipës, disa ndryshimet vogla, kështu që i ka ndalë mirë. Dim që Fadil edhe shumë vite ka qenë pjesë e Prishtinës, i një e gjithë lejtarët i një ashtu si që duhet, dhe po punën mjaft mirë edhe me grupin tani që e ka, kështu që jemi mjaft të knaqur me. Atër të shkujmë me ndeshjen e rozë, vushtëria, Fermi Kjeli 0-1 me golin e mentorës të rilës të rikës të vjër nga lëndimi.